Hytbeja e sotme është me temë Shpërblimi vjen sipas punës. Shpërblimi vjen sipas punës. Të nderuar besimtar, nga urtësia Allahut lartësuar në drejtim të krijesave dhe robërve të tij, është që ka bërë që shpërblimi për punët e robëve të vijë në përputhje me mirësinë apo ligësinë e tyre. Shpërblimi të vijë sipas punëve që robërit bëjnë. Parimisht, ne duhet të dimë të nderuar besimtar se Allahu i lartësuar është i urtë. Allahu i lartësuar është i dijshëm. Allahu i lartësuar është i butë. Allahu i lartësuar është i mëshirshëm. Që kjo vëllezër besimtar na bëj që ne të nxitemi për punë të mira dhe të na bëj që ne të largohemi nga punët e këqija. Të largohemi sa të mundemi nga çfarë është e keqe, për shkak se dëmi i saj na kthehet vetë neve. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar dhe ka thënë se në argumentet shumëta, të cilat kanë ardhur për të treguar se njeriu do të shpërblehet sipas punës që vepron. Do të marrë, do të korrë atë që ka mbjellë. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, ata që janë të mëshirshëm i mëshiron Allahu, i mëshiron mëshiruesi. Mëshironi ju ata të cilët janë në tokë, t'ju mëshiroj ai i cili është në qiell. Dhe vazhdojnë argumentet nderuar besimtar dhe do të përmendim shumë prej tyre, prej veprave që robrit i bëjnë në këtë jetë dhe marrin shpërblimin sipas punëve që bëjnë. Allahu i lartësuar është i mirë dhe është i pastër dhe nuk pranon prej punëve dhe fjalëve dhe shpenzimeve dhe sadakave veç se çfarë është e mirë dhe e pastër. Allahu i lartësuar është bujar dhe e do bujarin, i do ata njerëz të cilët janë bujar. Allahu i lartësuar është i mirë dhe i do ata njerëz të cilët janë të mirë me robrit e tij. Tregon profeti sallallahu alaihi wasallam se sadakaja nuk e pakson pasurin, por e shton atë. Dhe të gjitha këto vinë si argumente për treguar se njeriu atë që punon ka për ta marrë të mirën e saj shumë fish. Dhe kush vepron diçka gabim ka për ta gjetur dëmin e kësaj. Allahu i lartësuar na ruajt nga sherrri i punëve tona. Pra pasurin sadakaja nuk e pakson, por e shton atë. Dhe nuk i shton Allahu robit për shkak të faljes që bën, për shkak të tolerimit, veçse krenari. E nuk ka njeri që tregohet modest dhe i thjesht për hir të Allahut, veçse Allahu e ngrë atë, veçse Allahu e ngrë atë njeri. E kush u bën mirë krijesave, Allahu do t'i bëj mirë ati. Kush u bën mirë krijesave, Allahu ka për t'i bërë mirë ati. Kush i fal krijesat, Allahu ka për ta falur atë. Kush u ambulon gabimet krijesave, kush u ambulon gabimet njerëzve, ka për t'i ambuluar Allahu i lartësuar gabimet atij. Kush tregohet kryelart, kryeneç, fodull dhe mendjemadh kundrejt njerëzve, ka për ta ulur Allahu atë person. Allahu i lartësuar ka për ta ulur atë person. Kush e lehtëson një njeriu gjendjen e vështirë, Allahu i lartësuar ka për t'ia lehtësuar gjendjen e tij në dynjë dhe në ahiret. Kush i largon një muslimani një bela, një sprov, një vështirësi nga vështirësitë e dynjas, ka për t'i larguar Allahu i lartësuar atij një vështirësi dhe një bela nga vështirësitë e ditës kiametit. Allahu është në ndihmë të robit përderisa robi është në ndihmë të vllajit të tij. Allahu është në ndihmë të robit përderisa robi është në ndihmë të vllajit të tij. Allahu është në hallin e robit përderisa robi është në hallin e vllajit të tij. Pra merr pjesë në hallin e vllajit të tij për ta zgjidhur atë. Ai i cili merr një rrugë për të kërkuar në të dituri, për të larguar prej vetes ignorancën dhe për të bërë mirë njerëzve, për të mësuar ata,
ka për t'i letësuar Allahu i lartësuar një rrugë për në xhenet. Ku shkon në xhami për të falë namazin me xhamat, Allahu i lartësuar i përgatit ati gosti në xhenet sa herë që shkon dhe sa herë që kthehet. Pra, gostia ka për t'a pritur atë dhe ka për t'a gjetur atë tek Allahu i lartësuar ditën e gjykimit. Ai njeri i cili nuk e kryen detyrimin dhe obligimin që ka ndaj atyre që kanë varësi, Allahu i lartësuar ka për t'a çuar dëm. Allahu i lartësuar ka për t'a çuar dëm, siç i ka çuar dëm ata që kanë në varësi të tij. Sa herë që shfaqet korrupsioni, zhvatja, ngrënia e pasurisë së njerëzve me padrejtësi në një popull, aq më shumë Allahu i lartësuar ka për të vendosur në zemrat e tyre frikë dhe ka për t'i nënshmuar dhe për t'i poshtruar. Sa herë që njerëzit masin dhe peshojnë mangët, u han të tjerëve në kandar, aqherë Allahu i lartësuar ka për t'i varfëruar dhe për t'u shkputur atyre e paksuar atyre rrezikun. Sa herë që njerëzit e thyen premtimin, pra në mesin e njerëzve, përhapet dhe njihet që nuk e ruajnë premtimin, aqherë Allahu i lartësuar ka për t'i nënshmuar ata me armiq të cilët bëjnë politikat e tyre dhe i trajtojnë si të duan. Nuk ka popull që përhapet në të imoraliteti, veçse përhapet në të epidemit dhe vdekja. Nuk ka njerëz që i largohen gjykimit të Zotit dhe ligjit të tij, veçse Allahu i lartësuar ka për t'i bërë ata të ashpër dhe të pashpirt kundrejt njëri tjetrit. Kushdo i cili i ruan marrëdhëniet farefisnore, ka për t'i ruajtur Allahu lidhjet me të. Dhe kushdo që i shkput marrëdhëniet farefisnore, ka për t'i shkputur Allahu i lartësuar lidhjet me të. Kushdo që kërkon streh, mbrojtje, rehati tek Allahu, ka për të rahatuar dhe për të strehuar Allahu i lartësuar në mëshirën e tij. Kushdo që turpërohet, ka turp nga Allahu i lartësuar, Allahu i lartësuar turpërohet prej tij. Kush i kthen shpinën rrugës së Zotit, Allahu i lartësuar i kthen shpinën atij, pra Allahu i lartësuar e lë atë mbasdore. Dhe kushdo që afrohet tek Allahu i lartësuar, Allahu i lartësuar afrohet tek ai më shumë. Kushdo që bën përpjekje për t'u afruar tek Zoti, Allahu i lartësuar afrohet tek ai më shumë. Kushdo që e ngop një musliman të uritur, ka për ta ngopur atë Allahu i lartësuar me frutat e xhenetit. Kush i jep të pi një njeriu të etur, ka për t'i dhënë Allahu i lartësuar të pi nga lumenjtë e xhenetit. Kush e vesh një njeri të zhveshur, një njeri skamor, ka për ta veshur Allahu i lartësuar atë me bukurit, me mëndafshin e xhenetit. Kush e ndihmon dhe i gjendet vllajit të tij musliman, ka për ta ndihmuar Allahu i lartësuar atë. E kushdo që e tradhton dhe e lën në balt vllajin e tij musliman, Allahu i lartësuar ka për ta nënçmuar atë. Kushdo që shkon mbas turpeve dhe gabimeve të muslimanëve, Allahu i lartësuar ka për t'ia nxjerrë aty turpet dhe gabimet e tij. E kushdo që i mbulon muslimanët dhe i mbyll syt nga gabimet e tyre, Allahu i lartësuar ka për t'ia mbuluar gabimet e tij. Ai njeri i cili tregohet fisnik dhe nuk ushtrin dorë njerëzve, Allahu i lartësuar ka për ta bërë atë të panevojshëm për njerëzit. Kushdo që tregohet i pasur në zemrën e tij dhe kënaqet me atë që Allahu i ka dhënë, ka për ta kënaqur dhe për ta pasuruar Allahu i lartësuar. Kushdo që duron në sprova dhe bela në këtë dynja, Allahu i lartësuar ka për t'ia lehtësuar durimin dhe ka për ta ndihmuar në sprovën e tij. Kushdo i cili e toleron një musliman në shitblerje, ka për ta toleruar atë Allahu i lartësuar nga gjunahet që bën ditën e gjykimit. Kushdo i cili merr lekët e njerëzve, pra merr borxh nga njerëzit, dhe ka për qëllim që ta shlyejë borxhin e tij, është i sinqert, ka për ta ndihmuar Allahu i lartësuar atin në shlyerjen e borxhit. Dhe kush i merr lekët e njerëzve me qëllimin për t'i shpërdoruar ato dhe nuk është i sinqert në marrjen e tyre, ka për ta çuar Allahu dëm dhe për ta varfëruar atë. Ai i cili bën padrejtësi qoftë edhe me një pëllëm tokë,
qoftë edhe me një pëllëm tok, ka për ta zhytur Allahu në 7 palë tok ditën e gjykimit. A i cili ndanë mes nënës dhe fëmijëve të saj, ka për të ndarë Allahu mes ti dhe të dashurve të ti ditën e gjykimit. Dhe kush bashkon mes dy njerëzve që duhen, apo regulon marrëdhëniet mes njerëzve, ka për të regulluar Allahu i lartësuar marrëdhëniet mes ti dhe njerëzve të ti, dhe ka për të ndrequr çështjet e tyre. A i cili ka preokupim ahiretin, ka për të përqendruar Allahu. A njeri i cili preokupim të ti dhe synim të ti e ka ahiretin, botën tjetër, shpërblimin Allahu i lartësuar, Allahu i lartësuar ka për ta përqendruar atë, për ta bënë njeri të përqendruar. Edhe ja vendos pasurinë në zemrën e tij. Ai që ka qëllim ahiretin dhe synon ahiretin, Allahu i lartësuar ka për ta bënë njeri të qetë dhe për të përqendruar. Dhe ka për t'ia vendosur pasurinë në zemër. Dhe do t'i vi dynjaja e robëruar. E kushdo që synim të tij e ka dynjan, Allahu i lartësuar ka për ta shpërqendruar atë. Allahu i lartësuar ka për ta shpërqendruar. Dhe ja vendos varfërin, thot, në mesin e syve, para syve të ti. Pra nuk shikon vesë se varfërin. Dhe nuk i vjen nga dynjaja vesë se ajo që i shkruar. Me gjithë lodhjen dhe raskapitjen e ti, nuk i vjen nga dynjaja vesë se ajo që i shkruar ati. Kështot ndëruar besimtar në të gjitha çështjet. Shpërblimi vjen si pas punëve që ne veprojmë. Dhe njeriu çfarë të mbjell ka për të korë tek Allahu i lartësuar. Thot Allahu i lartësuar, fe me ja'mel mithqale dharratin khayra yara wa me ja'mel mithqale dharratin sharra yara. Kushdo që punon një punë të mirë, qoftë edhe sa grimca, ka për ta parë atë, ka për të shpërblyer për të. Dhe kushdo që punon një punë të keqe, qoftë edhe sa grimca, ka për të shpërblyer për të. E lutim Allahun i lartësuar që të gjithë ne të na lehtësoj shkaqet e dobishme dhe punët e mira, të cilat na bëjnë që të shpërblehemi në dynjë dhe në botën tjetër. Dhe Allahu i lartësuar na ruaj nga ato shkaqet e dëmshme dhe punë të këqija, të cilat kthehen me dëm për ne në këtë botë dhe në botën tjetër. Të nderuar besimtar, Allahu i lartësuar t'i friksohemi dhe ta kemi të jemi të devotshëm në drejtim të ti. Dhe ta dim nderuar besimtar se devotshmëria është themeli i lumturisë dhe rruga e suksesit dhe shpëtimit në dynjë dhe në ahiret. E të kujtojmë nderuar besimtar se jeta e dynjas në të cilën po jetojmë është vendi i punës. Është mundësia që ne të punojmë dhe të adhurojmë Allahun e lartësuar. E çfarëdo që bën robi në të, prej punëve të mira apo prej punëve të këqija, ka për të gjetur të gjitha ato tek Allahu ditën e gjykimit. Atë ditë kur të qëndrojmë para Allahut lartësuar dhe ka për të na lajmëruar dhe për të na treguar gjithçka që kemi punuar. E nëse njeriu ka punuar në këtë punë, në këtë jetë punë të mira, nëse njeriu ka qenë vepër mirë, ka për të shpërblyer me mirësi. E nëse njeriu ka qenë vepër keq, atëherë do të marrë atë që meriton. Allahu i lartësuar thot për shpërblimin me mirësi ditën e gjykimit: Hel gjeza u lihsani ilë lihsan, a është shpërblimi për punët e mira, për bamirësin, për mirësit, veç se e mira? Pra për punët e mira ke për të shpërblyer me mirësi. Dhe thot për shpërblimin për punët e këqija, thë më kjana akibet u ledhine, sa usu a. Pastaj thot shpërblimi për ata të cilët bën punët e këqija, ishte e keqe, ishte ligësia. Prandaj si shtam, si shponon do shpërblehesh dhe çfarë mbjell do të korrësh. Prandaj të nderuar besimtar, ta kemi frikë Allahun e lartësuar për derisa jemi gjallë në këtë jetë. Të punojmë punë të mira, të nxitojmë të përmirësojmë sjelljet dhe moralin ton. Të nxitojmë dhe të përmirësojmë lidhjen mes nesh dhe Zotit ton. Të nxitojmë me pendes për tek Allahu i lartësuar, dhe të kryejmë nga punët sa kemi mundësi,
sepse sot jetojmë, ndërsa nesër ndoshta nuk jemi, dhe nuk kemi për të marrë me vete veç se çfarë punojmë në këtë jetë, e për të kemi për të shpërblyer. Lutim Allahun lartësuar që na marrë për dorën ne dhe të na drejtojë në çfarë është e mirë për ne në këtë botë dhe në botën tjetër. Na drejtojë dhe të na udhëzojë Allahu i lartësuar zemrat tona për mirësi, dhe të na largojë Allahu i lartësuar nga ligësit. O sallallahu sallam ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabi ajmain wa aqimu salat.